Rikthehet Egli. Çfarë do të ndodhë? Big Brother VIP. Egli Tako do të rikthehet gjatë spektaklit të së shtunës në Big Brother VIP Albania 4. Lajmi bëhet i ditur nga vetë produksioni përmes një postimi në Instagramin zyrtar. Rikthehet Egli, çfarë do të ndodhë? Shkruhet krahas videos ku shfaqet Egli gjatë qëndrimit në shtëpi. Mbetet e paqartë nëse Egli do të rifutet si banore, do të ketë një përballje me Gjestin, apo thjesht do të intervistohet nga moderatori i emisionit Ledion Liço. Ndoshta mund të futet dhe si pjesë e lojës së mosreagimeve nga banorët. Ndërkohë, kujtojmë se Egli ka bërë një reagim një ditë më parë, lidhur me daljen e saj nga Big Brother dhe motivet që e detyruan të merrte këtë vendim, ku quajti Gjestin narcist. Po ashtu ajo theksoi se nuk dëshiron që të ketë një takim me të.